ka komente të llojit e kam lënë me gojë amanet, mos më varros me xhallar. Edhe çka? E sfidon Zotin apo e sfidon muslimanët apo? Si jetosh ki me vdek? Si jetosh si pa besimtar, si ateist, si pa fe, ashtu ki me vdek, ashtu kam me të varros, edhe ashtu kemi shku te Zoti. E dini çka? Nëse jeton si jo besimtar, si ateist, edhe me të varros me rite fetare s'dvojnë dobi kur gjë. Te Zoti kemi shku si kafir. Edhe kemi shku në xhenem. Kjo është besimi jon si musliman. Ti normalisht ki drejtën me zgjedh. Andaj na i themi këtë njerëzve, o njerëz, besoni Zotin. Shpëtoni. Besoni Zotin, jeni të lumtur këtë botë. Besoni Zotin se ka jetë pas vdekjes. Aty ka parajs përhershme edhe ferd përhershëm, xhenet përhershëm edhe xhehenem përhershëm. Këtë e them na musliman, këtë e them krishterët, këtë e them këtë fet. Këti nëse je ateist, edhe me të qumë merite fetare të voret, nuk bën dobi kur gjë. Ama alhamdulillah, shumica janë besimtar. Mundet me pas mëkate, mund me kon dopt, ama ata kanë qef në fund me qumë me hosh të voret. Fund me bëni lutje për ta, që inshallah taala atë iman që ka pas, megjithëse s'ka pas shumë vepra të mira, bëhet shkak që në fund të del në xhennet. Në fund të gëzon xhennetin. Edhe kjo është besimi i Islam. Njeriu nëse vdes me shahadet, me besim se Allahu është një dhe meriton adhurim, se ka ditë ringjallje, se shpallja është e vërtetë, se profetët janë të vërtetë, dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është zbula pejgamberëve, dhe se obligimet islamit janë obligime që të pranojmë, edhe nëse si bën të gjitha, ama i ka këto parullat e besimit, këta parimet e besimit, ai nëse dënohet për gabimet, fund hin në xhenet inshallah taala. Kështu që kush vdes e si bën ritualet fetare, kush vdes si musliman, e si bën ritualet fetare, ai shkon në xhenet. Kush vdes si jo musliman, edhe nëse i bën ritualet fetare, ai shkon në xhenem. E kush jeton si jo besimtar, Zotin ashtu edhe na hoxhallarët nuk i shkojmë në varrim atij. Hiç mos ta ketë gale këtë punë. Nuk i shkojmë hiç në varrim atij, normalisht le vdes si njeri pa kuniform vlerë dhe pa kuniform nderimi dhe respekti. Thuti që i na të shku, edi. Jo, dhe po I na të lut. Na do thot kemi mëshirë edhe dashuri për besimtarët, edhe normalisht shkojmë vullnetarisht e bëjmë lutje për ta. E këta që jetojnë të tillë, edhe me nafir nuk u shkojmë. Jo, jo. Allahu na udhëzoft, edhe udhëzoft edhe këtë që fol këtu, e inshallah e përfundon jetën me shahadet me la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, e shpëton valla. Se na dhim se këtë çdo njeri që ka kësaj lloj budallakie edhe mendim të shmendur për jetën edhe për vdekjen e tij.